Për anë kryeministri Kurti, e përmendin një letër që ta ka dërguar ti Mogherini në vitin 2015. Kurti e ka ditë këtë punë edhe përpara. A se ke Kurti atëherë? Për çfarë? Po, atëherë Kurti s'ka dhënë as të dëgjoj. Mbrëm pasi përfundoi takimi mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian, zoti Kurti doli në një konferencë për media. Prezantoi vizionin e tij për asociacionin e komunave me shumicë serbe. I ka tri shtylla. Këto tri shtylla janë të domosdoshme. Shtylla e parë. Në vizionin që kam prezantuar unë, përveç kushtet të shmëris, përveç leqë shmëris Republikës Kosovës, kam përmendur edhe shtyllën vlerat evropiane. Shtylla e dytë. Letrën e paraarsës zotit Jose Borrell, zonjës Federica Mogherini, e cila me datën 24 gusht të vitit 2015, ish kryeministri i Kosovës i ka dërguar një letër në të cilën thotë që nuk bën të ketë nivel të tretë pushtetit dhe fuqi ekzekutive. Shtylla e tretë. Por gjithashtu kam përmendur edhe shtyllën amerikane që është prezantuar me qëndrimin e zyrtarëve të lartës të Departamentit Amerikan, Derek Chollet dhe Gabriel Escobar, të cilët e bën publike këtë qëndrim në mënyrë parimore dhe programatike me datën 30 janar të këtij viti. E dyta është më e rëndësishmja. Me mëngjes kesh në Akademinë e Shkencave. Mbani shumë përshtypje që ishim mbledhur me diskutu për filozofin edhe poezin. Tepër, tepër, një kjutë. Edhe atë e pashit sa më safen. Bran kryeministri Kurti e përmendi një letër që ta ka dërguar ti Mogherini në vitin 2015 si referencë që aja ka përdorë si fakt kur Bran ka diskutu me Lejçakun. Aja ke dëgju që të deklarat edhe që shë ke pa Bran që ka, ka ndodhë? Mirë me gjasis, mirë me lesu dhe tepër, mirë storjet, bravo. Ska një më sanin. Isa Mustafi se ka tërgu më gëdini qatë letër. Kurti e ka ditë këtë punë dhe për parë. Sepse unë në vitin 2015 nuk kom pranuar të shkoj në Bruxelles dhe të nënshkruj marveshen pa garancionet bashkimit evropian se asociacionin nuk do të ketë fuqi ekzekutive edhe nuk do të jetë pushtetit tretë. Edhe unë kom thonë që në qovë se just në garantoni me shkrim, atëherë unë nuk vetë në nëshkruje marveshën. Dhe ata një ditë para marveshë, se kanë tërguar, Mogherini vërtet e kanë tërguar në shkresën, me cilën thotë se si pas pikpamive tona të BES, asociacionin nuk do të ketë fuqi kompetenca ekzekutive dhe nuk do të jetë pushtetit të njëtë, dhe ju mbirë presim që të vini të nëshkruje marveshë. Përshme dhe pak lasën e pak qatë, një farpunë më kam jetë, A se ke Kurti atëherë? Për që të më... Po, atëherë Kurti s'ka deshtë asë të ndëgjoj, jo vetëm Kurti, po dhe disa, edhe disa, edhe disa afer Kurtit, ose se kanë marë parasyshat e pikën e dytë, asaj marveshje që thëtë se asë pari marveshje do të shkoj në gjukatën kushtetuse, sepse dhe ne nuk kemi qenë sigur të atëherë se do të qka po prodhojnë parasysh, se s'kemi pas përvoj kushtetuse për një gjatë të tilë, sepse kë asociacion nuk është që e kemi, do të është asociacion që e formon qeveria, jo që e formojnë qytetarët. Nëse s'di se kujtohet juve, Bedrisi kujtohet, që shë patë mba lugë në govend? Vetë fakti që e formon qeveria, do të është një kryes e re për cilën ne s'kemi pas një huri cakta se qëfar do den nga jo, dhe kemi thonë e do t'i shkoj gjykatës kushtetuse, që ose gjykata kushtetuse thotë se është në harmoni me kushtetutën dhe bëhet në qovë se thotë jo, atër nuk bëhet, atë çdo ndryshim që bëhet më vonë në statutin e asociacionit duhet të nënshtrohet prap verdiktit të gjykatës. Kusht ashtu është në marrëveshje në vit 2015, mirë po këta s'kan dashur, ato të kanë pas një kauzë krejtësisht politike dhe sot janë në një situatë krejt tjetër që do të po pranojnë diçka që është shumë e rëndë se sa ajo që ka qenë në vitin 2015. Kjo është biseda jeme me Isa Mustafën.